Shoqëria civile ka organizuar protest kundër vrasjes së Erona Cuklit, e cila u vra nga partneri i saj me të cilin kishte edhe një djalë. Vrasja e Eronës ndodhi në objektin e qendrës për punë sociale pas ditën e së premtes, ndërka që plagosur mbeti edhe vëllau i të ndjerës. Daja i viktimës mes emocioneve ka bërë thirrje për drejtësi e mos përsëritje të këtyre rasteve. Edhe na si shoqërinë përgjithësi, do i bashkojmë forcat edhe do i ndihmojmë drejtësisë. Bëllë në vrajten, zderuat moshto. Unë menoj që të jetë kërë rasti fundit, se ne vrajten Marigunën, ne vrajten Liridunin, ne vrajten Erunën, bëllë me vrasje, s'ka më vrasje. Dëshira jam që gjaku e Erunës të jetë vullë për drejtësinë e këtij vendi. Ndërkaq në emër të protestuesve, Dashurie Uksmajli dënoi vrasjen e Eronës, teksa thot se faji është institucioneve, ndërkaq kërkoi edhe dërheqje të udhëheqjes së ÇPS-s në Ferizaj. Vrasja e një gruaje brenda qendrës për punë sociale në Ferizaj është një tregues i qartë i dështimit të sistemit zinxhiror shtetëror. Nuk mund të pranojmë më që gratë dhe vajzat tona të jenë viktima të radhës së femicidit si pasojë dhunës së vrasjes nga partnerët, ish-partnerët apo burrat e tyre. Po shohim se si rasti i gjykimit të vrasësve të Marigona Osmani, Dardan Krivoqa dhe Arber Sejdiu ende s'ka marrë një epilog përfundimtar, sepse individ të kësaj shoqërie dhe zyrtar shtetëror vazhdojnë të dyshojnë se u kanë hyrë në hak kriminelve recidivistë të njohur për policinë. Në anën tjetër, kërkojmë dorëheqje nga drejtues të institucioneve ligjvënëse për paftësinë dhe neglizhencën e tyre e për mos vlerësimin e rrezikshmërisë së rasteve që po përfundojnë tragjikisht tashmë edhe brenda zyreve shtetërore. Kërkojmë drejtësi dhe veprime të menjëhershme nga autoritetet për të siguruar një të ardhme për çdo vajzë, grua që është në proces divorci apo ndarje, të jetë në mbrojtje të plot ligjore dhe shoqërore, ose në të kundërtën, jepuni të drejtë grave të vetë mbrohen, edhe pse është gjëja e fundit që do dëshironte çdo grua. Sepse ne besojmë që qelësi për të krijuar një të ardhme më të mirë dhe për ta bërë shtetin tonë një vend të sigurt për të gjithë, është edukimi i mirëfillt i fëmijëve tonë, mos diskriminimi gjinor brenda familjes dhe jashtë saj, arsimimi cilësor dhe të gjithë të trajtohemi të barabartë para ligjit. Solidariteti dhe bashkëpunimi ynë janë armët më të fuqishme për të ndryshuar këtë realitet të tmerrshëm, të cilin po e vuajnë më së shumti gratë. I dyshuari kryesor V.A. aktualisht është në paraburgem.